Kosova përkujton sot 25 vjetorin e masakrës në Reça ku forcat serbe vranë mbi 45 civil të pafajshëm shqiptar. I shefi misionit vëzhguesh të OSBE-s në Kosovë, ambasadori William Walker, e pati cilësuar masakrën në Reça si krim kundër njerëzimit. Më 15 janar të vitit 1999, në fshatin Reça ku vranë u masakruan barbarisht 45 shqiptar të paramadosur. Në orët e hershme të mëngjesit të 15 janarit, Reça u zgjua i rrethuar. Sipas dëshmitarëve, rreth orës 6:30, forcat serbe me artileri të rënd kanë filluar të bombardojnë fshatin. Pas ndërprerjes së bombardimeve, forcat serbe janë futur në fshat kanë filluar bastisjen. Masakra në Reçak tmerroi botën dhe zgjoi ndërgjigjen e diplomacisë botërore duke mobilizuar për Kosovën. Merret e shkaktuara në fshatin Reçak sollën në mëvendje të gjithë botën e civilizuar dhe shpalosi të vërtetën rreth planit gjenocidal të ish-kriminalit Slobodan Milošević. Për herë të parë nga skena trënqese dhe masakrat barbare që bën forcat serbe në popullatën civile shqiptare kishin merruar dhe misionarë dhe diplomatë të botës. Ndërkohë që në orët e hershme të ditës së sot me familjarë të qytetarë të shumtë kanë nisur homazhe në Reçak, ndërim të 45 civile të cilët u vranë në 2 dekadë gjysmë më parë.